Po në cilë o demokrati, në cilë zjerë vetëm ato të tjerë? Spirë dhe imi. Në nuk i shetë. Spirë dhe imi. Që zë të sajmë në kohë? Për shumë e vazhdimo, e disit... Zjedhje. Paqo, për që kemë një vërë? Një foto, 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 nuk është karta, ka se e foto. Ha, bravo. Po nuk është karta, një sa regullet që të të gotë në njësë që kanë dhejtë. Po regullat që kemë një dhe një e ka vëtë sekretari për tjithë, ne po zbatojmë regullit që ka vëtë. Rovq, falenderit për dekotimin. Sot po votohet në Pogradec, ndekme e PD-së Pogradecit për zgjedhjen e kandidaturave që do na përfaqësojnë në për funksione të rëndësishme politike, ku përfshihen kandidatët për deputet për zgjedhjet e përgjithshme për kuvendin, kandidatët që do të konkurrojnë për pushtetin vendor, si edhe funksione tjera të rëndësishme në administratën publike. Shtera parë që kryhet një proces i tillë në Shqipëri, synimi është të evidentojmë kandidatura sa më të mira përfaqësuese të qytetarëve me integritet politik, shoqëror dhe profesional. Dhe kemi bindjen që nga ky proces kandidatët që do të na përfaqësojnë do të jenë ata më të mirë që do të justifikojnë edhe besimin e qytetarëve. Po votohet në Pogradec, ka filluar në ora 10 votimi, do të përfundojë në ora 6, janë 10 kandidatë nga cilët antarësia me parimin një antar një vot do të ketë mundësin të përjashtojë nga lista deri në 2 kandidat. Procesi ka është zhvilluar normalisht, nuk ka pasur probleme, besoj se kështu do të shkojë deri në përfundim të ditës. Dhe më pas do të vazhdoj procesi numërimit votave për të parë rezultatin përfundimtar të votimit po vetë. Ka pasur realitet e antarësisë persona që mos kem pasur emrin në lista dhe pse do të kjo në rast ka ndodhur? Votimi kryhet mbi bazën e listave të hartuara nga dega e partisë Pogradec në bashkëpunim me organizimin, ku drejt dokumentit të antarësisë. Dhe në këtë pikpamje, gjithë ata që kanë dokumentin e antarësisë dhe emrin listë, sigurisht do të votojnë. Personat që vinë këtu janë pa dokument antarësie? Kush nuk ka dokument antarësie, sigurisht nuk mund të votojë. Faleminderit. Azi.